Kemi Lara se shi. Lara se ri. Tu do t'japësh 1500 lekë ti ti. Do t'japësh dhe 1000 lekë. lekë. do ta marri komari këtu. O puta, unë do t'jap pjesën komarit këtu. I kare. Deri. Unë jap 500 atij. Po jo, po do të haj këtu këtyre, se ti të ngelen 17, ti të ngelen Një llash i 21. mishëm, një llash i mishëm. Po s'do t'japësh, duhet t'japësh Po ma 2500. dha mua i lekë. Ma 2500 për komarit. Kur ti dha i ka një zeqe? Po t'japi 500 atij tani? O, ja ta ka futur e i ta ka marrë 500. Gjo tani ta shpjegoj. Ti ke lekët e tua të punës. Tani do t'japësh ti 2500 lekë ti dhe ai ka lekët e tua, lekët e tia veç. Ai do japi 2500 ti 2500. Ti do japësh 1500 lekë tolla, se këta e ke një zeqe. Do vesh ta të për jashta, do t'i japësh dhe 1000 lekë, do ngelen 19, janë të punës. Po ja këtu e lekë e komarit. Tani do na do marrësh 1000 lekë që këtu do të ngelen 19. Do dhe 1000 lekë na kjo ti që ti la ky lekë të komarit, ty ngelen 19 që ai ikën në shtëpi. Po 5 pisha? Hajde. Vjen ato ikën. Po jo, re, jo, re, jo. Ti s'e japësh këtij ti, ky do t'japi komarit eri, aty që zoti komarit. Ty të ngelen 19 dhe ikën në shtëpi. Ke fëmijë ti. Jepi 2000 lekë një, 2000 lekë tjetër në shtëpi, të ngelen 15 prapë. Do ta marrë lekë shtëpi. O, jo, lek to komarit. Po, ishte ku komar. Sa të kollaj. Ore, bje. Sa një këto lek. Pata të mia. Sa kur lek ku Ej, 15 lekë Po ngelen. 43000. Ore, 15 lekë ngelen ore. Budalla. Po keni. Jo, re, 5. po s'të ngelen 15 se akoma Po s'po. dalë lehtë lehtë, më fund më vet. 1000 lekë nuk. Jepi ti 2500 lekë, ti të le lekë të gomarit. E, jepja këtij 2500 lekë, la i ky lekë të komarit, s'merr vesh. Jo, re, se unë ta çoj komarin aty. Po çojnë Ore, të je dy. lekë, lekë i tjerë. Je mirë ti, ti punon vetëm? Ha? Kam rregull. Ti punon vetëm, ha? Po dal tani po do të Ma e fik tani më. 3500 lekë pata të mia. Po jo, re, 16000 lekë ngele, më 16500 Pse? lekë. Ja 5000 lekë atij ta. Po pse ti japësh ti tërë 5000 si ja buallati? Ti do japësh 2500, Ja ka të 2500. dinë ai atë. Ke ka ti ngomari? Ai, po ti. Ne do, o miri, ne do ta rregullosh punën. E, re, keni, ja. Se tani, e ti e rregullon me gomarin. Po keni. 16500 më takojnë mua. Pse eri? Takojnë 19 se moqe mendjen. Gomarin e pagon vetëm ti apo e pagoni dy? Dy. Po 2500 do të pagosh, ti ngelen 19 eri. Je qitet 60 kg, për ti Po vetë. ç'e dua unë kilën e, ter puna jote. 38. Edhe 20 i kishe veç ti? Dale, dale. Jo, jo, 20. 20 kg vetë 180 kg. 180 kg. Ore puna e ter sa lek beri. Po e dale la foto. 43 More 43000 lekë. Po japi me lekë. Këto sa lekë të gomarit. Po miri, hajde këtu. Zot ndezin e marrë pore. Ty do ta bëj 21500. Do japësh 2500 ngelen 19. Po bëjmë një foto bashkë. Sa lek bëjnë tëra 160? 43000 lekë. 43000. 20. Ja, ja, ja. Ale. Shko sa lekë. Se budalla unë. si Për ja 43. 5 bisha, 20. 5 5 5 euro, 5 euro. S'kam pjesë. Ore 500 atij tani. Po tale ajo do tale. Nuk kam pjesë. Se çka e Keme pjesë e këlo. Ne aty 5. Po 20 kg takon aty 5000 lekë, që po ta Po, thjerë po, po, ta them. Se këto janë. Pse po Po gjeni më. se këto. E, pa te, pa te. Jo, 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 të heqim ta ti. Tre. Bjere, qeqe këtu, ti bjere këtu. Ore ti e futë brenda lek. Po futu Ore dale, se këto. Se te pa hapa.